E kur jemi te bukurit natyrore të Kosovës, mediat gjermane kanë marrë pjesë në konferencën e operatorëve të kosovar të turizmit që organizuan nga konsulata e Kosovës në Stuttgart. Ky interesim i mediave gjermane jep shpresë për sensibilizim të turizmit të Kosovës. Në ditën e tretë të panajirit të turizmit CMT në Stuttgart u mbajt edhe konferencë me gazetarë të medieve ndërkombëtare. Shefi konsulatës së Kosovës në Stuttgart, Imer Ladrovci, prezantoi Kosovën duke vënë tekst se Kosova i ka të gjitha kushtet të infrastrukturës e në veçanti të turizmit për ta vizituar atë. Sigurisht që konsulata Republikës së Kosovës në Stuttgart ka bërë të pamundrën që ne të jemi prezent në këtë eveniment që jemi për herë të parë. Operatorët thanë se Kosova ka potencial të madh për të gjitha sportet malore e dimrore. Kosova është e privilegjuar me male të ndryshme dhe me natyrën e saj të pastër. Edhe gjatë rrugëtimit tim asnjëherë nuk kam pas rastin me thonë që malet e vendeve tjera janë më të bukura se malet e vendit tonë. Prizreni është qyteti dytë më i madh i Kosovës, mirëpo në aspektin kulturor paraqet kryeqytetin kulturor e historik të Kosovës, si dhe është vend i zhvilluar i turizmit. Mediat gjermane shprehin interesim për artikujt e tyre në lidhje me kushtet e të bërit turizëm, infrastrukturën rrugore, si dhe atë të trafikut urban e ndërurban në Kosovë.